أهلا يا شهر رمضان شرفنا بلا استئذان. أهلا يا شهر رمضان شرفنا بلا استئذان. إلك باب القلب مفتوح. أهلا يا زكاة الروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. فلن دريمة دلو دريمة تتقون الله جل شانه صلوات دا پشندات يتونا متفر زمر تا يدرقون محمد صلى الله عليه وسلم باچا دن دريمة الزوت جوشن پر فاميلن تي پر شوكت تي ذا پر تجيثة تسيدت qëndruan dhe jetuan me të vërtetën në zemër. Të dashur vëllezër e motra, të nderuar xhamat, të nderuar miq, ju urojmë këtë natë e bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun xhaleshanuhu që këtë muaj ta bëjë të begat për të gjithë ne dhe duke na mësuar që të shtojmë punët dhe veprat e mira. Është muaj i bekuar në të cilin Allahu xhaleshanuhu ka garantuar dhe ka ofruar shpërblime të mëdha. Andaj me pak punë dhe me pak vepra mund të përfitojmë shumë. Është momenti që të shfrytëzojmë dhe të përkujdesemi për këtë misafir të nderuar që po na vjen, ku Allahu xhaleshanuhu e ka bërë që ai ose përmes tij të na shërojë zemrat tona, të na ndriçojë shpirtin ton, edhe të na kalit mendjet tona. I nderuari vëlla dhe nderuara motër, ju urojmë edhe një herë që këtë Ramazan ta kaloni sa më lehtë dhe sa më bukur, edhe në fund të jeni prej atyre të cilët Allahu xhaleshanu do t'i shpërblej edhe do t'i garantoj me xhennet inshallah. Zoti ofron shpërblime të mëdha, Allahu xhaleshanu ka garantuar mbrojtje nga zjarri i xhenemit dhe ka ofruar xhenetin, andaj e jona është që ne ta pranojmë këtë ofertë Allahu xhaleshanu dhe të punojmë sa të mundemi që ta mbrijmë razin dhe knasin Allahu xhaleshanu. Edhe një herë ju uroj muajin e shenjtë Ramazanit, duke lutur Allahun xhaleshanu, kudo që të jeni mirë, e shëndosh edhe me knajsi të kaloni çdo ditë të këtij muaji të bekuar. Ahlan ya shahr Ramadan, sharafna bil istidan. Ahlan ya shahr Ramadan, sharafna bil istidan. Bilek bab el qalb maftuh. Ahlan ya zakat el ruh. Bilek bab el qalb maftuh. Ahlan ya zakat el ruh. Ahlan ya shahr Ramadan. Fi fi fi. الهدايا بيتزا.